Selvia Jaho ka folur për herë të parë pas aluldimeve për ndarjen nga Shpat Kasapi, duke i konfirmuar ato tërthorazi. Në një story në Instagramin e saj, ajo ka treguar se ka marrë vendimin për të larguar përfundimisht nga Tirana, ku kishte krijuar familjen e saj me Shpatin prej disa vitesh. Duke shprehur me keqardhje për largimin e saj, Selvia konfirmoi kështu se ajo dhe Shpati kanë ndarë përfundimisht rrugët e tyre. Ditët e fundit në Tiranë. Më në fund po largohem, por zemra ime do të mbajë gjithmonë një copës nga ky qytet. Në çdo cep të saj kam lënë pjesë të shpirtit tim. Një gruaj që luftoi, qeshi, u rrëzua dhe u ngrit për veten dhe për djalin e saj. Tirana s'do të jetë më e njëjta pa mua, dhe as unë pa të. Shkroi ajo në profilin e saj zyrtar Instagram. Dyshja u martua në privatësi gjatë vitit 2021 dhe janë prindër të një djali 3 vjeçar të quajtur Roel. Si tregoi dhe Selvia, me siguri ajo po largohet së bashku me djalin e saj prej Tiranës. Shpat Kasapi deri më tani nuk ka bërë asnjë deklaratë publike rreth ndarjes, por dyshja nuk ndiqen më në rrjetet sociale dhe Selvia gjithashtu ndryshoi emrin e saj nga Kasapi në Jaho, në kohën kur përfol për ndarje mes tyre.